Pardon my French. Ja ku jemi në pjesën e dytë të Pardon My French. Në studio kam mbritur Stelina. Mirë se vjen Stelina. Mirë se u gjeta. Të presim me duar trokitje. Faleminderit shumë. Mirë se erdhen në Top Albania Radio. Kemi nisur kështu këtë pjesë të dytë programit dhe këtë të mërkur ja kemi dedikuar përputhen, duke qenë se për javë të tëra kemi komentuar momente nga ky reality, pse reality është, edhe tham pse jo. Këtë të mërkur, le t'ja dedikojmë përputhen, edhe le t'ja dedikojmë këtë pjesë të dytë njërës prej vajzave më të komentuara të këtij edicioni. Faleminderit shumë. Për mirë. Celia, pse mendon ti që të pëlqejnë kaq shumë? Se ke pëlqyeshmëri, ke fanza, ke fanbase. Çka ka fanza? Fanza. S'ka gjë se është e huaj kjo, nuk di shqip. S'ka probleme, kuptueshme. Të them të drejtën, kur e kam nisur përputhen, kam qenë shumë skeptike si do më priste publiku dhe nuk e kam pritur gjithë këtë përkraje. Nuk e di se çfarë pëlqejm, por mendoj gjëja më e rëndësishme kanë vlerësuar sinqeritetin tim. Shfaqjen e emocioneve, të cilën unë nuk e kam kursyer në asnjë moment, ndoshta edhe pse jam pak njëri emocional. Në fakt ke treguar që je emocionale, edhe gjithë rrugtimi yt gjatë këtij edicioni e ka vërtetuar më së miri këtë, duke qenë se ti u përfshive në një marrëdhënie dhe sot ekskluzivisht në Top Albania Radio vjen direkt pas një tërheqjeje. Pra ti nuk je më e deklaruar vetëm për case-in në program. Domethënë, le ta nisim nga fillimi. Si janë këto shprehje të deklaruar, si në perandorita atëre deklarohen për ty dhe ju në fakt u konsoliduat, le të themi, si çift, ka ndodhur shumë gjëra mes jush, por le ta nisim prej fillimit, do doja të dija atë shkëndijën e parë që ndodhi mes ju të dyve. Ka qenë e çuditshme në fakt, sepse ne u takuam për herë të parë tek laboratori ose dhoma e bardh. Ku janë këto laboratorët të vëlla? Shko dhe ti o zemra të gjeshtë. Shko një herë në laborator se o do të përputhet ky djalë, domethënë, o nuk ka në përputhen. Unë? Po që ne. Po ka laborator pra. Po te laboratori vetë unë tani. Megjithatë, nëse nuk pret dot deri vitin tjetër, audicionet vazhdojnë të jenë të hapura me dijenin tim. Kështu që mund ta bësh këtë sezon. Vazhdoj. Se kam punë. S'më lë mami. Ne mirëpresim çdo hyrje të re, patjetër. Siç e thash, ne u pam për herë të parë tek dhoma bardh dhe jo vetëm ne të dy, por edhe publiku, edhe opinionistët vunë në re që ne të dy patëm një lloj shkëndije, një lloj kimie të papërshkrueshme dhe unë e kam përdorur si term madje edhe në program kur më ka pyetur Meki si mund ta komentosh marrëdhënien tuaj dhe kam thënë e papërshkrueshme. Nuk e di. Me thonë të drejtë më doli situata jashtë kontrollit. E kemi vënë. Më pëlqen që ke emocione edhe kur flet për case-in, domethënë ka diçka aty që shiko, unë e kam thënë, nëse do thoja që nuk kam emocione fare tani, patjetër do ishte gënjeshtër gjithë gjëja çfarë un kam kaluar aty. Kështu që patjetër që emocionohem, momentet e bukura unë do t'i mbaj mend për herë, do mbaj mend edhe ato të këqijat. Patjetër unë e kam thënë që nuk i harroj edhe ato, por unë e kam thënë, ja kam dedikuar këtë program deri më tani të paktën case-it, kështu që unë përputhen deri më tani do e mbaj mend me të. Dhe në fakt publiku ju mban mend të dyve. Kanë bërë dhe shumë komente për sa i përket reagimit tënd ditën e djeshme, ti u tërhoqe, nuk mendon ta vazhdosh më këtë njohje apo le të themi lidhje me case-in, sepse pe shumë gjëra rrugës që nuk të përshtateshin ndoshta ty në karakterin tënd. Cila ishte pjesa që të ka goditur më shumë? Shiko, unë me thënë të drejtën ja kam thënë case-it edhe jashtë, duke qenë se ne kishim një marrëdhënie edhe jashtë, ja kam thënë që nuk më duket problem që gjatë njohjes ton ti të njohësh edhe njerëz të tjerë dhe unë të njoh njerëz të tjerë. Ndoshta kjo do na ndihmonte më mirë që të njihnim njëri tjetrin dhe të kuptonim a donim vërtet të ishim me njëri tjetrin. Programi përputhen është shumë i lezetshëm në esencën e tij, sepse të bën të përjetosh disa ndjesi të cilat jashtë nuk arrin dot asnjëherë. Pavarësisht që edhe në realitet ka tradhti patjetër apo ka edhe njohje që ndodhin paralelisht. Por ti nuk e kupton asnjëherë këtë gjë. Pra, edhe nëse partneri jot ose partneri jot potencial tërhiqet gjatë rrugës, ti nuk e kupton cila është arsyeja pse tërhiqet, edhe pse ai mund të jetë duke njohur dikë tjetër. Ndërkohë që ti në përputhen, ke mundsinë ta shohësh nga afër. Në jetë të thonë mëzuri gjumit të premte nuk zgjova të hënën. Pikërisht. Më zgjati dushi pak më shumë se ç'duhet. Kështu që kjo është e bukur e përputhen. Jam ndjer patjetër është gënjur sepse
unë i kam vënë re pëlqimet, shikimet e tyre dhe jam munduar që t'ia vënë në dukje dhe pse jo, ta pranonin. Dhe në këtë rast jam e zhgënjur realisht nga të dyja palët. Kështu që mendoj që nuk ishte më vonë që unë qëndroja në këtë trekëndësh, përpos faktit që unë nuk i kam fare qef trekëndçat. Askush. E shikondi? Edhe unë prizmin kam pas të rjetën. Ose piramidën e përmbysur. Stelina, ti në fakt le të themi po ta thoja edhe përpara se të hynim në studio, por në këtë edicion bën goxha diferencë nga pjesa tjetër e vajzave, vetëm për faktin sepse je goxha e artikuluar në një program televiziv i cili duhet të jetë shumë spontan në të njëjtën kohë, por edhe i kontrolluar. Ti ke ditur të ruash këtë balancën midis të dyjave këtyre gjërave. Je tip që nuk të pëlqen, pra ti e di ku je, ti e di që je në një program televiziv, ti e di që të duhet vëmendja, ti e di që duhet kesh reagimet e tua, por prap ke këtë balancën, këtë tërheqjen. Kështu je vërtet në natyrë apo Të thjesht kërcënon mamin telefon? Jo, apo absolutisht. thjesht e ke nga presioni i kamerave E di kush këto? është forte që unë kam pasur një diskutim edhe me gazetarët në fillim kur kam nisur përputhjen. Vendose kështu drejt kufjen, sipër, ashtu. Po thoja, kam pasur një diskutim edhe me gazetarët kur e kam nisur përputhjen, sepse më thonin që duhet isha më e çlirët. Por në fakt, unë kështu jam dhe në realitet. Pra, unë nuk kam bërë asgjë nga ajo që unë bëj në përditshmërinë time. Jam pak natyrë serioze, patjetër kur unë krijoj konfidencialitet apo atë zonën time të komfortit me njerëzit, shfaq edhe humor apo përshtate me pak fjalë në bazë të situatës, po përgjithsisht jam njëri serioz, i përmbajtur dhe mundohem shumë mirë të menaxhoj emocionet e mia, edhe pse ndonjëherë devijoj gjatë rrugës. Dhe besoj e kemi parë këtë gjë. E kemi parë që edhe nervozohesh në program, po kjo ndodh edhe në jetën reale, kështu që prandaj përputhen është një mini reality i përditshëm, të cilin ne e shohim pas ditëve, edhe sigurisht që do të ketë edhe gjak nxehtësi aty, nëse diçka nuk shkon ashtu siç e mendojmë të ndodh. Ne do të kemi pak publicitet tani dhe rikthehemi sërish me Stelinën në studio.